Ministri Malazezi i drejtësisë Zoran Pazin del kundra Akademisë së Shkencave të vendit të tij dhe deklaron se termat fyes për shqiptarët të publikuara në fjalorin enciklopedik janë të gabuara. I pyetur nga mediat, Pazin u shpreh se Akademia e Shkencave ka abuzuar kur i ka quajtur shqiptarët agresor dhe okupator. Akademia e Shkencave ka treguar munges profesionalizmi dhe pa përgjegjësi të autorëve të këtij fjalori. Etiketimet që janë në këtë fjalor për shqiptarët, unë i dënoj, pasi nuk janë të përshtatshme dhe nuk pasqyrojnë situatën që shqiptarët kanë në Mal të Zi. Pasi bëhet fjalë për shtetasit e Malit të Zi që japin kontributin e tyre për afirmimin e Malit të Zi si shtet demokratik, dhe në këtë mënyrë duhet të jenë të nderuar. Nga Akademia e Shkencave presë të ndërmarin masat e duhura për një problem që ata e sajuan. Shqiptarët në Malin e Zi janë autokton dhe etiketimet janë të pavërteta. Këto reagime Zoran Pazin i bëri në Tiranë teksa ishte i pranishëm në një konferencë ballkanike kundër torturës në sistemin e burgjeve, me praninë dhe të homologut serb dhe ministrit Ylli Manjani. Por çfarë shkruan te ky fjalor enciklopedik për shqiptarët? Shqiptarët janë agresor, okupator, dhe se kulturën e gjuhës përmes agresionit ua imponojnë të tjerëve me qëllime për t'i albanizuar. Ky është reagimi i parë i një zyrtari të qeverisë malazeze për këtë botim që ka indignuar shqiptarët, ndërsa dhe pse ka kaluar më shumë se një muaj nga publikimi i tij, ende nuk ka një vendim për ta tërhequr.